Keni përjashtuar 60 ditë deputetët pa rregullore. Të lutem mos na provoko. Do të ishte shqetësuar. Nuk kuam konflikte me deputetët opozitë. Të lutem mos na provoko. Mos kaloni vijat e kuqe me opozitë. Falet ami opozita. Ti po ti që dorë do hiq. Mos vim në punë domos. Jo, po ne pse me koni ti. Do të vim punë apo jo? Po ne pse nuk do të vim punë. Ke shpall? Ju hajtut, kemi shpall opozitën armike. Ne kujtojmë se të ja dilni, do ju kryej. Morë vesh apo jo? Përfaqësues të krimit të organizuar ti këtu dhe i bëjmë kohë opozitës. Doni pushtet pa opozitën. Do ta shihni. Ec. Ec s'ka ka shumë në ec. Ku bëni ashtu ec? Ec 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 ec. Ke shpall. Opozitë ke shpall opozitë. Ne duhet të bëj presion që të bëj. Po ndihni të bëra. Shumë të topi, shumë. Ke një parë një popin, që për një popin të ditë? Qa për një zonë? Një popin, që atje? Për që për një presion, më për një presion, më për një presion. Are, shqipani punën. Po ju, bëne e kse nuk gocë kënë parlament. Një kse nuk gocë kënë parlament. Se keni ju tre kukla në komisionin e rezullorit për jashtoni opozitën. Këndirë, për kësë të temë. Andër, andër.